Erdhën e Ramës krye të partisë, që u zgjodh kryetar partie. Për hir të vërtetës, Rama nuk kishte kuraja me kandidu, edhe po rrinte në fund me ish presidenti Recep Mejdani, edhe i shkoj i themu, se më thanë mun amiku e Arta e këta, shkoj thuj Ramës të bëj gati kërkesin për kandidimin. E shkoj i themë Ramës, onë, i themu, thotë, vëllej, kam frikë, thotë, oj, thashon, po edhe i fatosin, ti nuk e për një gjithë shkallët. Jo me më bëkujtar për t'i e.